dhe zotërin, përshëndetje, do t'jemi në Politika Online, në Gazeta Shqiptare dhe në Balkan Web. Sot kam ftuar ish deputetën në Lëvizje Socialiste për Integrim Silva Caka. Zonja Caka, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju për ftesën. Pyetja e parë që ju drejtohet gjithë të ftuarve situata e pushtjelluar politike aktuale. Besoj që nuk është vetëm për të ftuarit tuaj, është për çdo shqiptar, po ta pyes është thot lidhur me situatën aktuale politike, është më shumë ndoshta, është përtej asaj që ju e quani të pushtjelluar. Është një krizë jashtëzakonshme e cila nuk ndihet vetëm tek aktorët politik apo në media apo në administratën shtetërore, ndihet praktikisht në jetën e çdo qytetari shqiptar dhe mbi të gjitha në ekonominë e tyre. Dhe kjo është ajo çfarë e bën këtë krizë akoma dhe më të rëndë, sepse një krizë politike, nëse është vetëm politike, pa diskutim ose nëse ngelet në suazën e dy tre gjërave institucionale dhe burokratike, shumë mirë dhe mund të zgjidhet. Po kur kjo krizë politike i ka përdzen këto përmasa, pra përfshihen aty element ekonomik, përfshihen element demokratik, përfshihen element stabiliteti apo edhe të luftës kundër korrupsionit, pandërshkueshmërisë, krimit organizuar, krimit të trafikimit lëndëve narkotike, atëherë sigurisht që kjo i prek në mënyrë të padiskutueshme qytetarët shqiptar. Dhe kjo është pikërisht ajo për të cilën ne përpiqemi gjatë kësaj kohe që nga momenti i krijimit të marrëdhënies kushtëzuar që kemi patur me parlamentin për aq kohë sa ishim me mandatet e deputetëve, edhe nga momenti i lënies i dorëzimit mandateve të deputetëve në grup, po ashtu mosmarrja pjesë në farsën e 30 qershorit që ishin votime moniste, të gjitha këto janë pikërisht pjesë e asaj që edhe pse sot janë konsiderohet si krizë politike, po të paktën ne kemi vullnetin e mirë për të konsideruar këtë çështje si etike dhe nuk është vullnet ky në fakt. Se ndoshta edhe unë nuk gabova, kjo nuk është vullnet, kjo është një gjë etike për të cilën ne pa diskutim që si opozitë e përgjegjshme do duhet që t'i japim një zgjidhje dhe mbi të gjitha të krijojmë kushtet e duhura që qytetarët shqiptar të mos e kalojnë edhe një herë këtë. Kemi disa vite të tëra tranzicion, kemi një periudhë të tërë tranzicioni, e cila mendoj që duhet të marrë fund. Dhe marrja fund është pikërisht me rikthimin e të gjitha këtyre që diskutuam, demokracisë, zgjedhjet lira dhe të ndershme, ndërshkueshmërisë të personave të cilët janë të veshur me pushtet, stabiliteti rajonal, stabiliteti i vendit tonë, krijimi i kushteve të mira ekonomike. Kemi një raport Departamentit Amerikan të Shtetit për cili besoj që ndoshta mund të flasim edhe në vijim, është një tregues i jashtëzakonshëm për sa i përket klimës ekonomike në Shqipëri. Dhe pra shkolla sa klima. Do të pyes, kjo klimë politike, por ekonomike dhe gjithçfarësoj, mos po zhvendoset për të tërhequr vëmendjen duke u bërë një debat në lidhje me kryefjalë të caktuar Presidentin e Republikës? Nuk besoj që ka një lidhje midis krizës politike dhe institucionit apo titullarit të këtij institucioni që është pikërisht presidenca. Për aq kohë sa unë gjykoj të paktën që presidenti ka qëndruar absolutisht mbi palët dhe ka menduar që është Shqipëria ajo që vjen përpara gjithçka, çdo interesi partijak dhe çdo interesi tjetër politik. Kauza opozitës dhe sikur po merret me një konflikt të ri të hapur mes presidencës dhe kryeministrit. Kryeministri është mjeshtër. Është mirë gatuar ky skenar. Kryeministri është mjeshtër për të zhvendosur dhe për të shfokusuar vëmendjen nga skandalet e mëdha që kanë përfshirë qeverinë e tij dhe nga gjithë problematikat që i ka krijuar shqiptarëve dhe në këtë mënyrë shpik një luftë imagjinare me presidentin, luftë që në fakt nuk do duhet të ekzistonte. Në një shtet të përgjegjshëm, nëse kreu i shtetit vendos dhe gjykon edhe për shkak të informacioneve që i merr nga strukturat të tjera të shtetit, që rrezikohet siguria e qytetarëve për shkak të një procesi zgjedhor që ne e dim shumë mirë se si do të shkonte, nëse nuk do të ishte pikërisht opozita ajo që do të merrte masa për mbarvajtjen e atij procesi. Dhe nëse ky proces do të ishte i drejtë me gjitha palët politike në lojë, sepse do të kishte garanci nga qeveria dhe do të kishte pikërisht nga institucionet që organizojnë dhe administrojnë procesin zgjedhor, do të kishte garanci që do të ishte një proces i ndershëm, atëherë presidenti nuk do duhej fare që të përfshihej në këtë zallamahit madhe që është krijuar. Dhe pikërisht për këtë arsye gjykoj që e gjithë kjo gjë e krijuar dhe gjithë kjo tabel qitje që është kthyer tashmë nga presidenca apo dhe nga presidenti i Republikës, mendoj që vjen pikërisht e thash që në fillim të kësaj fjalie,
Mendoj që vjen pikërisht për arsye të shfokusimit nga gjitha problemet që po shkakton, gjithë skandalet që i kanë plasur qeverisë Rama, të paktën që nga 2017 që e ka gjithë drejtimin i vetëm dhe gjithë Partia Socialiste me të, ose rilindja me themi, sepse nuk ka më element Partia Socialiste dhe ato pak që ishin janë anashkaluar tashmë, që nga momenti që kanë marrë timonin dhe tepsin të vetëm, skandalet kanë qenë të pafundme, korrupsioni ka qenë galopan, trafikimi i lëndëve i narkotikëve njëkohësisht me të njëjtat ritme ndoshta duke u bërë edhe bazë operacionale për prodhimin e për trafikimin edhe për tranzitin e këtyre lëndëve. Kështu që të gjitha këto element apo edhe zyrtar të përfshirë në përgjime, në afera, në vjedhje pafund masive të zgjedhjeve lokale apo të përgjithshme, Sajmir Tahiri, Damian Gjiknuri, gjithë me radhë, gjitha këto bëhen vetëm duke e shfokusuar gjën dhe duke e quar në një vend të tjetër. Dhe kjo e thash edhe njëherë është një tentativ nga ana e kryeministrit për të shfokusuar, por unë mendoj që shqiptarët më nuk janë aq të verbuar nga propaganda. Pak a shumë të gjithë shqiptarët kanë filluar të kuptojnë dhe braktisja masive që ju bë procesit të 30 qershorit ishte pasqyrimi më i mirë që propaganda e qeverisë tashmë ka rënë dhe është cullak përpara syve të qytetarëve, të cilët tashmë e kanë shumë qartë se kush është kjo qeveri, kush është kryeministri, kush janë ministrat dhe maxhoranëcët që kemi sot. Zyrën Caka, ke një koment për vonesën e botimit në fletoren zyrtare të dekretit Presidentit për datën e re të zgjedhjeve? Botimi në fletoren zyrtare është një detyrim absolutisht i përfshirë në gjithë kuadrin ligjor që aktualisht ka Shqipëria dhe është një detyrim për Ministrin e Drejtësisë që ta përfshi. Nuk do të ketë as edhe një lloj, jam e bindur që nuk do të ketë as edhe një lloj tentative për të mos e votuar në fletoren zyrtare, sepse edhe nëse do të ketë, besoj Ministri e Drejtësisë, po dhe gjithë ata që punojnë në qendrën e botimeve zyrtare kanë shumë qartë që është një pasojë ligjore penale lidhur me këtë gjë. Kështu që të mendohen mirë nëse kanë çuar në përmend që të mos e botojnë për të mos i dhënë pasoja juridike, e kisha mirë dekretit Presidentit, atëherë jam e bindur që i din shumë mirë edhe pasojat ligjore që do të jenë për ta. Është një detyrim që unë besoj që do të shkojë po ashtu siç u botua edhe dekreti i anullimit të 30 qershorit. Nuk kanë nga jambajnë, tashmë janë të pa mbrojtur karshi, domethënë kornizës ligjore që kemi në Shqipëri. Do të duan, mund të përpiqen shumë që ta manipulojnë procesin dhe të përpiqen ta vonojnë, të mos e botojnë e tjera me radhë, por nuk kanë nga jambajnë, është fjala e ligjit ajo që do të vendosin në fund. Koment për vonesën? Ky ishte komenti për vonesën, pra nuk do të ketë, edhe nëse janë duke e vonuar, mendoj që është pikërisht për këtë arsye, sepse po tentojnë të nxjerrin një artific ligjore për të mos e botuar, sepse e din shumë mirë fuqinë juridike dhe ligjore që ka botimi i dekretit Presidentit në fletoren zyrtare dhe pasojat ligjore që ai sjell. Sepse ne të gjithë juristët besoj e kanë shumë qartë që botimi i dekretit merr pasoja ligjore dhe pasojat ligjore nuk kuptojnë që në radhë të parë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rifillon edhe një herë procesin e administrimit të zgjedhjeve. Ju kuptova qartë. Po flitet gjithmonë më shumë për një, le të themi, tentativ për marrëveshje mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mendoni se kjo marrëveshje që përflitet se po zhvillohet në nivele, le të themi, jo kryetarësh, por më të ulta se to, është reale, së pari dhe së dyti, a ndihet LSI e përfshirë në këto bisedime? Do doja t'ju korrigjoja sepse, domethënë, po me shumë kënaqësi. Nëse o jemi ne që po hartojmë një marrëveshje ose nuk jemi dhe a ndihemi të përfshirë. Ky është qëllimi. Okej, e kuptova. Ideja është kjo që ne kemi qenë shumë qartë që nga fillimi i këtij aksioni disa mujor ose 2 vjeçar, le të themi, opozitar. Nuk ka një marrëveshje pa u plotësuar kushtet e opozitës, të cilat janë largimi i Ramës nga kjo qeveri, edhe i gjithë qeverisë së tij, ndëshkueshmëria e atyre personave apo e atyre funksionarëve të lartë të Partisë Socialiste, duke filluar nga kryetar bashkish, nga ministra, nga ish ministra, nga deputet, të cilët skandalet nuk e kanë pas të pakta, dhe kushtet që ne kemi vendosur janë të panegociueshme. Dhe janë shteruse? Janë shteruse. Kështu që, jo, sigurisht ka edhe kushtet të tjera. Reforma zgjedhore ka qenë një nga ato, pra ne, po nuk mund të bësh reformë zgjedhore me Damian Gjiknurin në krye.
është e pakonceptueshme të kesh Damian Gjiknurin sekretar për çështje zgjedhore në Partinë Socialiste dhe të kryesh një reformë zgjedhore me Damian Gjiknurin. Është e pakonceptueshme për çdo qytetar shqiptar, sepse është njësoj si ta legjitimosh vjedhjen masive që ai dhe kolegët e tij kanë kryer në Dibër në vitin 2016 në zgjedhjet e pjesëshme vendore. Kështu që kjo është e padiskutueshme. Njëkohësisht shumë njerëz të tjerë, të cilës sot duhet të ishin përpara drejtësisë, po jo kësaj drejtësie që kanë krijuar, po përpara drejtësisë asaj që duhet të krijonte sistemi i reformës në drejtësi, reformimi i ri i drejtësisë, nuk mund të kesh për çfarë do dialogojmë në fund të ditës. Për të falur, për të amnistuar këto, për të amnistuar Edi Ramën, që të ketë mundësi të largohet nga politika me gjithë lekët që ka vjedhur i qetë, jo, është e pamundur kjo gjë, nuk do të ndodhi. Përkundrazi, do duhet që gjithë këta të përgjigjen përpara ligjit dhe pastaj po mund të ketë negociata. Po të përgjigjen një herë këta përpara ligjit, të marrin një herë përgjegjësinë që u takon penale, morale, ligjore, politike, e çfarë do lloj përgjegjësie që duhet të mbajnë, dhe pastaj po mund të ketë diçka në suazën politike për të krijuar një dialog apo një negociat apo diçka tjetër. Por kushti i largimit të Ramës, kushti i largimit të kësaj qeverie dhe përballja e të gjithë këtyre me drejtësinë janë kushte të panegociueshme për të ulur në tryezën bisedime. Zyrë Caka, është fabrikimi i, le të themi, një fabrike fake news, le të themi një negociatë mundshme PSD, që LSI nuk duket në horizont? Unë në fakt do doja që t'i referohesha jo vetëm të gjithë asaj çfarë është thënë nga kryesia e Lëvizjes Socialiste për integrim këto kohë, po do doja t'i referohesha edhe deklaratës fundit të kryetarit të Partisë Demokratike, meqense këto fake news janë referuar më shumë një marrëveshje PD-PS, edhe her pas here edhe LSI, dhe do doja t'i referohesha asaj dhe është pikërisht një propagandë e cila po fabrikohet nga media apo nga gazetar apo nga njerëz të cilët i shërbejnë Edi Ramës dhe propagandës tij dhe po shitet si diçka që është duke ndodhur qoftë underground apo qoftë edhe në sipërfaqe të tokës. Kështu që të gjitha këto gjëra që i shërbejnë propagandës Edi Ramës dhe i shërbejnë pushtetit dhe mbajtjes së tij ende në këmbë, mendoj që janë të padiskutueshme tashmë, sepse edhe veprimet e opozitës kanë qenë radikale dhe nuk janë bërë të gjitha këto veprime pa diskutim, nuk janë nxjerrë qindra mijëra njerëz në shesh për të shkuar në fund edhe për të amnistuar Edi Ramën edhe shokët e tij. Kjo është e padiskutueshme. Ju kuptova qartë. Zonja Caka, ju keni folur dhe kur them ju, Lëvizja Socialiste për Integrim ka folur me siguri për mbajtjen e zgjedhjeve të datës 13 tetor. Po. Në vetvete ky, për një, le të themi, person me zhvillim normal, arrin të kuptoj që është një ndryshim kursi nga ajo çka opozita e bashkuar deri përpara 30 qershorit kishin vendosur për të bojkotuar të gjithë zgjedhjet e mundshme pasuese, në kohë që do të ishte kryeministri i vendit Edi Rama i që do drejtonte kabinetin qeveritar. Pse ky ndryshim kursi? Jo, nuk është ndryshim kursi. Në fakt ne duhet ta sqarojmë një herë mirë këtë. Ju mund të shkoni në zgjedhje me Ramën kryeministër. Duhet kuptojmë diçka, sepse është ndoshta edhe ne kemi lënë pak hapësirë për tu keq interpretuar, po me siguri që ka qenë pa dashje. Ne respektojmë institucionet dhe vendimet që institucionet marrin. Pra në rast se Presidenti i Republikës thotë që në 30 qershor nuk ka zgjedhje, atëherë ne jemi absolutisht të detyruar të zbatojmë dekretin e tij dhe të presim datën e shpalljes së zgjedhjeve të reja. Po këtë qëndrim nuk e mbajtet pasi foli presidenti, keni patur përpara se presidenti fliste. Ne kemi pasur këtë qëndrim dhe ky më parë ka qenë një qëndrim politik. Tani po flasim për një qëndrim totalisht juridik. Dhe pastaj do të kaloj përsëri në një qëndrim tjetër politik. Pra, qëndrimi, okay, marrim me kronologji gjërash. Ka pasur një rend të caktuar. Qëndrimi politik ka qenë me Edi Ramën kryeministër, me këto ministra, me këto njerëz që nuk po ndëshkohen nga drejtësia, dosjet e tyre flen në prokurori dhe nuk i prek njëri me dorë. Për arsye pa ndëshkueshmërie, ne nuk shkojmë në zgjedhje, sepse janë pikërisht të njëjtët njerëz, të cilët kanë vjedhur zgjedhjet e 2017-s, edhe të 2016-s në Dibër që po organizojnë dhe zgjedhjet e 2019-s. Ky ka qenë qëndrimi im politik. Është bërë thirrje disa herë nga... Zonja Caka, nuk duhet më pres për ta bërë qëllim vetvete, por meraku im dhe është natyrisht një merak që përcillet nga shikuesit dhe publiku. Meraku im është nëse do shkoni në datën 13 tetor në zgjedhje dhe kryeministri do të jetë parë për Rama, s'ka mundësi për të thënë që votat i vodhi Rama. Ky është shqetësimi. Pikërisht pra, nëse do të lejoni ta përfundoja dhe do ta përfundoj tani. Jo, absolutisht, të lutem. Edhe unë do të jem më e qartë ndoshta në shpjegim. Ky është qëndrimi i parë politik.
ne kemi detyrimin, si opozitë e përgjithshme, kemi detyrimin që të jemi pa diskutim edhe korrekt me ligjin dhe me atë çfarë parashikon korniza ligjore në Shqipëri. Kemi një dekret presidenti për caktimin e një date të re zgjedhjesh, të cilin çdo palë, çdo aktor, çdo faktor në Shqipëri do duhet ta respektonte. Ne kemi zgjedhur që juridikisht ta respektojmë. Pra, kemi një dekret presidenti për një datë të re zgjedhjesh vendore dhe ne do të përgatitemi strukturat tona të partisë politike të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të paktën flas vetëm për forcën që përfaqësoj, do të përgatiten për të shkuar në zgjedhje. Aman, kemi dhe pjesën tjetër, pra është ai kushti politik që kemi vendosur dhe kushti politik ne vazhdojmë të qëndrojmë, sepse kauza jon nuk është thjesht të zhvillojmë një palë zgjedhje dhe t'i vjedhi përsëri Edi Rama. Është shumë shumë se kaq. Dhe e thash që në fillim, ne kemi kauza ose aksioni ynë opozitar, ka pasur kryefjalën e saj, largimin e Edi Ramës dhe vazhdojmë të qëndrojmë kësaj gjëje. Nuk kemi hequr dorë, nuk kemi çeduar në këtë qëndrim. Përkundrazi, e thellojmë çdo ditë më shumë. Çdo ditë që kalon, Edi Rama e trash më shumë zullumin e tij. Kështu që ne nuk kemi se si të tërhiqemi nga qëndrimi ynë. Edhe ai proces monist që ndodhi në datën 30 qershor, edhe pse ishte një proces totalisht partijak, për të konfirmuar edhe njëherë Edi Rama a ja vlenin apo se ja vlenin në strukturat e Partisë Socialiste të zgjedhurit e tij, ishte një proces i manipuluar. Edhe në vetveten e tyre nuk mund të rrinë dot pa vjedhur dhe pa manipuluar. Kështu që edhe për këtë arsye, edhe për hir të gjithë atyre socialistëve që besojnë tek Partia Socialiste, jo tek rilindja, që meritojnë të kenë një Parti Socialiste me dinjitet, ne pa diskutim që kauzën tonë politike do ta mbajmë. Unë jam e bindur që kur dikush do demokracinë, dhe jo vetëm stabilitetin, po kur dikush do demokracinë, nuk i uron të keqen asnjë forcë tjetër politike, përkundrazi. Pluralizmi është baza e një demokracie. Duke pasur sa më shumë forca politike, duke pasur sa më shumë alternativa dhe kandidat, aq më i fortë ndjehet edhe qytetari, ka mundësi për të zgjedhur, ka mundësi dhe nesër për të kërkuar llogari. Kështu që të paktën për sa i përket Lëvizjes Socialiste për Integrim, kushti për largimin e Edi Ramës për çuarjen e tij dhe gjithë atyre që e ndjekin përpara drejtësisë është vazhdon të qëndroj. Pra juridikisht ne do të respektojmë çdo institucion shqiptar që vendos për zgjedhjet vendore, por politikisht pa diskutim kushtet tona vazhdojnë të qëndrojnë, sepse kjo ka qenë kauza jonë që në fillim dhe e them e përsëris nuk kemi çeduar nga kjo kauzë. Ndërkohë konfirmimi i kryebashkiakëve të rinj nga gjykata, si është parë nga Lëvizja Socialiste për Integrim? Unë nuk pres asgjë më shumë edhe asgjë më pak në fakt, sepse po noterizohet gjithçka që ju e konsideroni një mashtrim diçka fiktive. Shiko, ne kemi dy momente në fakt. Kemi një moment të pikërisht të kësaj që ju e quani noterizim dhe mua vjen shumë keq që gjykatat shqiptare të përfundojnë ashtu siç pak a shumë përfundoi deri në një farë periudhe edhe ose siç ka funksionuar presidenca si një zyrë notariale e ligjeve që çonte parlamenti, ashtu po përfundojnë edhe gjykatat shqiptare si një zyrë notariale e asaj çfarë çon Komisioni Socialist Qendror i Zgjedhjeve, sepse ai është një komision socialist qendror i zgjedhjeve. Dhe do ta shpjegoj edhe këtë për një arsye shumë madhore në fakt. Dhe nuk pres asgjë më shumë dhe asgjë më pak për një arsye shumë thjeshtë. Ne kemi një proces vettingu i cili orientohet sipas dëshirave dhe orekseve të Edi Ramës dhe shumë prej atyre gjyqtarëve në një farë mënyre nuk them se do të justifikoj, por pak a shumë e kuptoj dhe presionin në të cilin ndodhen, absolutisht nuk do të justifikoj, përkundrazi do doja që nëse i bëjnë këto veprime në shkeljet ligjit, nesër të mbanin përgjegjësi, ashtu siç do të mbajnë përgjegjësi edhe antarët e kolegjit zgjedhor që te kaluan kompetencat e tyre duke u shprehur për presidentin, për dekretin e presidentit, ndërkohë që objektin e kishin vetëm për një padi për çregjistrim nga zgjedhjet e Partisë Unitetit Kombëtar, edhe përgjegjësinë që do duhet të mbajnë antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pra nuk është se pres ndonjë gjë më të madhe se kaq. E përsëris edhe një herë. Unë e di shumë mirë, unë e njoh, e kam shumë qartë edhe për shkak të njohjeve që kemi me njerëz ndryshëm që vinë nga sistemi i drejtësisë, presionin që u është shtruar, standardet e shumë fishta, sepse tashmë nuk kemi të bëjmë harbi me dy standarde. Kemi të bëjmë me shumë standarde në procesin e vettingut dhe në tërë reformën në drejtësi në tërësi. Pra aq kohë sa kemi një proces vettingu që me shkelje të jashtëzakonshme e kalon si Arta Marku, si Doni Kaprela, si shumë shok e shoqe të tyre që i shërbejnë Edi Ramës, e kalojnë si me magji procesin e vettingut, kemi dhe shumë njerëz që për shkelje shumë më të vogla se këto. Jo se nuk do duhet përjashtoheshin. Nuk jam as me këtë pa diskutim.
por për shkelje shumë herë më të vogla janë përjashtuar nga sistemi vetingut, madje janë përjashtuar dhe nga shkalla e dytë, ajo e apelimit ose kolegji i apelimit pra. Ju kuptova qartë. Dhe nuk më shqetëson domethënë kjo pjesë. Ne do të ndërmarrim, më fal, të kërkoj ndjes. Ne do të ndërmarrim çdo hap që të jetë mundur për t'i treguar qytetarëve shqiptarë që këto zgjedhje kanë qenë ilegjitime dhe këto votime kanë qenë ilegjitime dhe që ky është një proces totalisht partiak. Ka një mjet procedurial politik ekstraligjor, marrëveshje politike e tjerë, që do ta zhbënte pikërisht të lloj noterizimin që po i bëjnë gjykatat e vendit të zgjedhurve rishtas në pushtetin lokal? Kemi dekretin e Presidentit që fatmirësisht e mbron Shqipërinë nga këto lloj zgjedhjesh moniste, këto lloj votimesh moniste, kështu që jam e bindur që në qoftë se çdo gjyqtar do të kishte minimumin e jo të profesionalizmit, se jam e bindur që një pjesë e tyre e kanë dhe kanë një profesionalizëm shumë të lartë realisht, por nëse do të kishin integritetin e lartë moral dhe mospasjen e frikës, sepse tashmë është bërë dhe çështje frike dhe unë këtë gjë e kam shumë qartë. Do të kishin dhe shtyu kurrizore në fund të ditës, edhe mbi të gjitha do të kenë frikë për të ardhmen e fëmijëve të tyre për çuarjen në një monopartitizëm të shumë të pastër, atëherë mendoj që do duhet që të mos i dekretonin këta emra, pra të mos merrnin vendime lidhur me certifikimin e emrave të kryetarëve apo edhe të këshillave bashkiake që e bën kolegji zgjedhor në rastin konkret, sepse kemi edhe një moment harbi që ndoshta qytetarëve ju ka shpëtuar për hir të vërtetës. Në raportin e vitit 2017 të OSBE Odirit ka një pikë e cila është harruar të përmendet që KQZ-ja në total ka prishur gjithë balancën politike. Pra ne kemi pasur gjithmonë probleme me zgjedhje, pretendime nga më të ndryshme, mirë po kur nuk ka ekzistuar një problem me KQZ-n vetë si organ. KQZ-ja ka pas atë përbërje që ka pasur, ata kanë qenë të distancuar nga gjitha këto instruktimet politike, kanë marrë një vendim në fund, tjetër gjë se nëse është kontestuar, pastaj e ka marrë vendimin kolegji zgjedhor etj. Me radhë. Në 2017, për shkak të marrëveshjes politike që ndodhi midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, pati një zgjedhje allasoj një konfigurim allasoj të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe kjo ka qenë një pikë e cila është vendosur në raportin përfundimtar të zgjedhjeve të vitit 2017, një pikë e atakueshme në fakt, sepse proceduralisht, ligjërisht është një KQZ që nuk duhet të ekzistojë. Dhe këtu po flasim në atë kohë vetëm për kryetarin, pra ishte një kryetar i cili nuk u zgjedh sipas procedurave që do duhet të zgjidhet kryetari i KQZ-s, por u zgjedh për shkak të marrëveshjes politike. Dhe kjo është një procedurë ekstraligjore, ashtu siç e quani ju. Aktualisht, dhe ju besoj e dini, po për ta ditur gjithë qytetarët shqiptar, ligji parashikon, kodi zgjedhore parashikon shumë qartë që KQZ-ja ka 7 antar, 2 prej të cilëve janë nga forca më e madhe politike në mazhorancë, që konkretisht është Partia Socialiste. 2 të tjerë janë nga forca më e madhe në opozitë, që konkretisht është Partia Demokratike. Antari i tretë nga njëri krah është i partisë së dytë më të madhe në opozitë, që në rastin konkret është Lëvizja Socialiste për Integrim dhe do duhet t'i takonte Lëvizja Socialiste për Integrim antari i 5 i bie. Antari i 6 do duhet të ishte nga forca e dytë më e madhe në mazhorancë. Kush është forca më e madhe në mazhorancë? As ju besoj nuk dini të përgjigjeni, sepse dhe unë nuk di të përgjigjem, nuk ka. Nuk ka një forcë të dytë pas Partisë Socialiste më të madhe në mazhorancë. Aktualisht, pra, si rregull, Partia Socialiste në KQZ do duhet kishte vetëm 2 antar. Aktualisht ka 4 antar. Nuk ka as Lëvizja Socialiste për Integrim, as Partia Demokratike antar në KQZ, nuk ka as Partia Republikane, pra as një forcë tjetër nuk ka përfaqësues në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ka vetëm Partia Socialiste, ka 4 antar, dhe të gjithë e dim shumë mirë që janë njerëz të atashuar në mënyrë shumë të ngushtë, lidhur në mënyrë shumë të ngushtë, sepse të gjithë kanë qenë funksionar në nivele shumë të larta drejtuese në administratën e Partisë Socialiste. Kanë qenë drejtora të gjithë, absolutisht të gjithë të 4 antarët. Dhe njëkohësisht kemi edhe një kryetar i cili pavarësisht integritetit që realisht ka treguar dhe për këtë do doja ta përgëzoja, për gjithë integritetin që ka treguar në këtë proces, votimin, në këtë proces monist, nëse i referohemi zgjedhjes së tij në bazë të ligjit, do duhet themi që edhe ai nuk është në krye të ligjit. Pra ne kemi një KQZ të konstituuar në mënyrë ilegale që nga fillimi. Pra niveli prishja, ajo që raporti Odirit citoi me shumë kujdes, që ishte prishja e balancës politike në nivelet të mesme dhe të ulta, që ishin KZAZ-t edhe komisionet e qendrave të votimit, në fakt nuk është vetëm këtu. Fillon
nga KQZ-ja. Aty ku do duhet që palët të ishin të balancuara, aty ne kemi një kthyrje të asaj çfarë do duhet ishte balancë politike dhe kemi një kapje totale të këtij komisioni. Sot është një debat në lidhje me problematikat post-zgjedhore në zgjedhjet në Bashkinë Lezhë dhe në bashkitë tjera ku pretendohet nga opozita që ka një pjesëmarrje fiktive dhe proces verbale fiktive. Nuk është vetëm pretendim. Nëse ju i keni ndjekur të gjitha ato çfarë ne kemi deklaruar që nga data 26-27 qershor edhe deri më sot, ndoshta edhe më herët, ne kemi një proces i cili duhet delegitimuar që nga fillimi, që nga kreu i herës, për një arsye shumë thjeshtë. Shumë procedura janë anashkaluar, shumë palishmëri janë kryer, shumë rregulla janë shkelur, dhe pa diskutim të gjitha këto duke filluar që nga KQZ-ja që sapo e përmenda, që këtu fillon dhe do duhet që ne të mos vazhdoni. Megjithatë, meqense ka një interes gjerë publik lidhur me këtë gjë, unë nuk e kam fare problem që të filloj dhe të shpjegoj shumë. Edhe lidhur me shifrat që janë deklaruar dhe me mos mbylljen ende të procesit. Kjo është një pikpyetje shumë e madhe. Pse nuk është mbyll ky proces votimi? Në qoftë se ne kemi qenë shumë parti politike që merrnin pjesë në një proces zgjedhor, maksimumi për 10 ditë ishin mbyllur. Ka njerëz që shkojnë përpara ligjit dhe kodit penal në qoftë se nëse je i punësuar në administratën publike apo ke një interes të lidhur me njerëz që punojnë në administratën publike, një legalizim shtëpie apo një burokraci që mund ta kesh në një institucion shtetëror, shkon sepse të detyrojnë. Dhe ne kemi pasur shumë raste dhe shumë denoncime të cilët fatmirësisht ja kemi dorëzuar zonjës Glover në takimin që patëm në datën 10 korrik. Kemi pas një dosje me materiale skandaloze lidhur me shkeljet që kanë ndodhur. Çfarë kemi dorëzuar zonjës Glover? Një minutë, lutem ta përfundoj. Lidhur me gjitha shkeljet që ne kemi konstatuar që nga fillimi deri në fund. Dhe lidhur me atë që ju thoni se janë thjesht rumors ose janë thjesht thashëtheme lidhur me numrin edhe pjesëmarrjen dhe në fakt nuk ka asnjë thashëthem. Ne kemi pasur vëzhgues të gjitha forcat politike kanë pasur njerëz që kanë vëzhguar hyrjet edhe daljet në komisionet qendrore të zgjedhjeve dhe përveç se kanë mbajtur raporte dhe statistika shumë qarta dhe shumë të sakta për sa i përket njerëzve që kanë hyrë, kanë votuar dhe kanë dalë. Dhe sipas atyre të dhënave që ne kemi pasur, përqindja nuk ka qenë asnjëherë më e madhe se 15%. Ne kemi një inkoherencë shumë të madhe të deklarimeve të vetë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra kemi deklarata të herpashershme të cilat për hir të vërtetës kodi zgjedhor nuk ja lejon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pikërisht për të mos marrë këtë rolin e nxitësit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka detyrimin sipas nenit 21 kodit zgjedhor që vetëm të shpallë rezultatin përfundimtar zyrtar. Dhe nuk i takon as pak dhe kodi besoj për aq kosa nuk e ka parashikuar ka pas edhe ligjvën si një arsye. Nuk e ka parashikuar rolin e daljes dhe të nxitses së njerëzve për të shkuar në votime pikërisht për këtë arsye, për të mos nxitur palët politike që të ndërmarrin masa tej ligjore ose jashtë të mos parashikuara nga ligji për të shkuar njerëzit. Çfarë depozituar? A mund ta përfundoj të lutem vetëm diçka? Kemi pasur një deklaratë zyrtare, ne kemi par procese zgjedhore, unë të paktën për aq eksperiencë politike sa kam, u bë që nga viti 2009 që jam e përfshirë në politik, dhe u bën rreth gati 4-5 fushata që jam shumë e bindur që i shoh se si kanë shkuar dhe e di shumë mirë se si funksionojnë komisionet. Komisionet në momentin që mbyllen pra në orën 7, bëjnë dhe një raportim në KZAZ dhe shifra që jepet në KZAZ pasi e ka numëruar kryetari çdo person që ka marrë pjesë është shumë e saktë. Pra në orën 22, KQZ-ja ka pasur 3 orë për të marrë një rezultat të saktë, ka shpallur një shifër rreth 21% dhe sot deklaron një shifër rreth 23%. Ky është edhe fakti më kryesor për të shprehur që pjesëmarrja është e manipuluar. Zonja Caka, duhet të pyes çfarë depozituar? E kuptoj që ka marrë shumë kohë, kërkoj ndjes. Zonja Glover në lidhje me rezultatet. Të gjitha shkeljet, po mund t'i grupoj, sepse sigurisht nuk mund të them raste konkrete për shumë arsye, por mund t'i grupoj duke filluar që nga presioni që ju është ushtruar njerëzve që punojnë në administratën publike për të shkuar dhe për të votuar, presione të tipit me mesazhe, me WhatsApp-e që të hënën do të kontrollohet nëse e kanë bojën të vendosur në gisht ose në të kundër do të fluturojnë nga puna, sepse këtë fluturimin nga puna e kanë kështu fjali standard e këto të rilindjes gjithë. Kemi pasur denoncime nga më të ndryshme të njerëzve që pas procesit zgjedhor, të cilët kanë pas dinjitet dhe nuk kanë shkuar të votojnë në këto votime moniste, janë detyruar të japin dorëheqjen ose janë shkarkuar kur nuk kanë planuar të japin dorëheqjen. Kemi pas raste konkrete, të cilat ja kemi dhënë zonjës Glover, shkelje që KQZ ka bërë, konstituimin e jashtëligjshëm të KQZ-s në vetvete,
regjistrimin e partive fiktive vetëm për të shërbyer kauzës së gjoja pluralizmit apo të drejtës për të zgjedhur. Zonja Glover në takim vetëm dëgjonte, reagonte pas këtyre komenteve tuaja? Do doja që këtë gjë sigurisht të mos jem unë ajo që flas për aq kohë sa zonja Glover ka pasur vetë daljet e veta publike dhe pa diskutim që i takon asaj dhe besoj që ju do ta kuptoni shumë qartë se çfarë qëndrimi ka mbajtur në takime në momentin që do të dali raporti përfundimtar i OSBE-Odirit që besoj do të jetë diku shtator-tetor në këtë periudhë. Flasim së fundi, por jo për nga rëndësia për shkarkimin e Presidentit Republikës Ilir Meta. Si po e përcjellni? Është një proces dinamik? Mund të jetë një proces dinamik për ata që duan të mbulojnë skandalet e tjera me këtë. Madje unë do doja që citoja, unë kërkoj ndjes sepse nuk e kujtoj me saktësi në fakt se kush e ka thënë, ndoshta ka qenë një nga memet e përdorura së fundit në rrjet, se shoqyr që po merren me shkarkimin e Ilir Metës, se njerëzit po harrojnë hallet e tyre. Dhe kjo është pikërisht ajo propaganda, ajo hedhja e hirit në sytë e shqiptarëve për të harruar jo vetëm hallet e tyre, por gjitha skandalet. Domethënë, merren gjatë gjithë kohës me gjoja shkarkimin e Ilir Metës dhe ndërkohë rritet nafta me 200 lekë për litër. Merren me shkarkimin e Ilir Metës dhe ndërkohë shkojnë dhe humbasin miliona të tëra euro, të cilat jam shumë e bindur që me atë prishjen e atij ndërtimit që e kanë legalizuar vetë sot në qendër të Tiranës, do të humbasin miliona euro ashtu siç humbëm edhe me çështjen Beketi për arsye të inateve personale të Erion Veliajt apo edhe të Edi Ramës. Pra janë pikërisht këto çështje të cilat ndodhin në hundën e shqiptarëve dhe ose le të themi fshihen në zhurmën e madhe që po bën shkarkimi i presidentit, por që e kanë data vetë shumë të qartë që nuk kanë as edhe një arsye apo mjet ligjor për ta realizuar këtë proces. E dim të gjithë shqiptarët se si shkarkohet presidenti i Republikës, e din që shkarkohet për shkelje të rënda të kushtetutës, e din që fjalën e fundit e ka gjykata kushtetuese, nuk qëndron asnjëra, pra nuk qëndron as arsyeja, as mjeti. Kështu që është një furtunë në gotë që po përpiqen ta krijojnë pikërisht për të fshehur rritjen e tarifave dhe të taksave në çmimin e naftës, në çmimin e gazit apo në çdo çmim tjetër. Kjo furtunë në gotë duket se në fakt ka shqetësuar Presidenti i Republikës, i ka prishur humorin, paktën nga ajo që ka shihet nga ekrani. Nuk e di pse ku e bazoni këtë. Shikojmë një president i cili nuk flet me qetësi dhe me dashuri, po flet në mënyrë tendencioze, në mënyrë të agituar, në mënyrë me një ton të cilësuar, le të themi kështu. Po, unë nuk e di, a do të kishte ndonjë krye shteti, jo vetëm në Shqipëri, po në çdo vend të botës, i cili aspiron për të qenë pjesë e proceseve të integrimit në Bashkimin Evropian, i cili nuk do të ishte i shqetësuar përpara votimeve moniste, i cili nuk do të ishte i shqetësuar për klimën e biznesit që po rrënohet çdo ditë, i cili nuk do të ishte i shqetësuar për ekonominë e shqiptarëve që po rrënohet çdo ditë, i cili nuk do të ishte i shqetësuar për të gjitha tentativat për të kapur çdo pushtet të mundshëm në një dorë apo në 4-5 njerëz që drejtojnë sot shqiptarët. Besoj që çdo president apo çdo krye shteti, qoftë republikë parlamentare apo qoftë republikë presidenciale, çdo krye president, kryeministër apo kushdo tjetër që mund të kishte një rol të tillë unitetit kombëtar, që nuk do të shqetësohej përballë gjitha këtyre dhe besoj që edhe ajo që ju e konsideroni, sepse në gjykimin tim në fakt nuk është, megjithatë është çështje këndvështrimesh, edhe ajo që ju e konsideroni si humbje e qetësisë, unë mendoj që është një shqetësim absolutisht i lishëm dhe i arsyeshëm. Kështu që edhe nëse, domethënë do duhet që shqiptarët të ndërgjegjësohen dhe me gjitha të solidarizohen me të gjithë këtë që po ndodh dhe të kuptojnë se çfarë realisht po ndodh. Dhe jam e bindur që do ta përsëris edhe një herë, jam e bindur që 30 qershori ishte pikërisht treguesi më i mirë që shqiptarët e kanë kuptuar dhe janë tashmë të ndërgjegjësuar. Zonja Caka, faleminderit për prezencën dhe për diskursin. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit. Zonja dhe zotrin, përfundon këtu Politika Online në Gazeta Shqiptare dhe në Ballkan Web. Ndajemi bashkë me Rupafshëm.